Me flamu i qek dhe me fotografit e dy turistëve të vrarë në Prekal, qytetarët e Shkodrës kanë mërshuar në rrugët e qytetit, në shenjë nderimi dhe revolte ndaj aktit të kryer. Ata shprehen se kjo ngjarje është një tronditje e madhe për të gjithë ne dhe se ky marshim tregon solidaritetin dhe dënimin e këtij krimi. Një jam një me turp edhe kur ka nol në Amerikë, kur ka nol në Gjermani, kur ka nol në Austri, një jam me turp se një kriminel, njëri i tillë të banë me turp, vetëm për faktin që je njëri edhe ti. Nuk di, do me thanë, se si ta përcaktoj këtë doj dhimjet, këtë doj është një njëjë tepër intensive, gati një turp që na ka kaplu të gjithve për këtë ngjarje makabre që ka nol. Hana Demetrova, një turiste çeke, e cila shpesh viziton vendin ton, shprehet se ky solidaritet i treguar është një shenjë që këto ngjarje janë sporadike dhe shpresojmë të mos përsëriten më. Ajo shton se siguria jetës në jo pak raste mund të garantohet në Shqipëri dhe se rastet ndodhin, por kjo nuk do të thotë që ne këtu nuk jemi të sigurt. Kam qenë dje dhe sot këtu dhe kam parë solidaritetin e të gjithë njerëzve. Kam parë edhe dje në lajmet e medjave çeke se po flitet mbi rrezikshmërinë e turizmit në Shqipëri. Por unë u thash të gjithëve, të njohurve të mi, se kjo mund të ndodhë kudo tjetër dhe nuk është diçka që mund të trumbetohet me të madhe si rrezikshme. Në qendër të qytetit të Shkodrës, në fund të marshimit, qytetarët e shumtë janë mbledhur në shenjë solidariteti dhe ndezin qirin për dy turistë çek të ekzekutuar në mënyrë makabre.